Partia Demokratike e Kosovës shpreh ushtecimin edhe që mësimdhënësit po i lirojnë nxënësit nga orët e mësimit dhe në të njëjtën kohë ata shkojnë nëpër objekte fetare. Kemi ndjekë me shqetësime disa dukuri negative që kanë përcjell këtë vetë, e midis të tjera është do të ngrisim një shqetësim më të vërtetë që nashti nuk është vetë për nive, për dhe për gjithë shoqërinë tonë të komunës tonë. Si pas disa informacioneve që i kemi, disa mësimdhënës kanë leju në nxënësit nga ora mësimit, si të mos ditën e pramtëve të shkojnë të folën në xhami. Më ka dukë, e kemi morë si absurditet, për faktin se ata janë vetë në moshën 3-14 vjeqare, edhe është manipulim me ta. Përveç tjera është shkelje ligjore, është shkelje e drejtave dhe lirive të fëmijëve, se nuk kanë të drejtë. Fëmija në këtë moshë të shkojnë në xhami. Nuk duhet keq kuptohen, se nuk kemi asgjë kundra xhamisë. Se vetë lirit fitore janë të reguluar edhe me kushtetutën e Kosovës, mirë po obligimi fillor është e obligushëm. Partia Demokratike e Kosovës në Ferizaj bëri thirrje që mësimdhënësit të jenë sa më të kujdesshëm dhe të mos lirojnë nxënësit gjatë orëve mësimore. Sipas tyre, kjo do të ndikoj drejt për drejt edhe në të ardhmen e tyre. خصك الرحمن بالفضل والتين.